Surja, El Kadr, Mekkase, 5 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirë shmit, mëshirë plotit. Ne e kemi zbritur Kur'anin në natën e Kadrit. E kush mund të ta shpjegoj ty se ç'është nata e Kadrit? Nata e Kadrit është më e mirë se 1000 muaj. Engjëjt dhe shpirti Gjebraili, me lejen e Zotit të tyre, zbresin në këtë natë me të gjitha vendimet. Paqe është ajo deri në lindjen e agimit.